Të dashur teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të qëndroni me ne në autor. Kur një vit largohet, njeriu ulet dhe bën një lloj bilanci, për çfarë ka arritur dhe çfarë pret që t'i ndodh në të ardhmen. Kështu ndodh edhe me ne në autor, edhe me njerëzit që i kemi pasur të ftuar, me autorët, shkrimtarët, poetët, njerëzit e skenës dhe të ekranit, me ne të gjithë, cilët jemi një staf i përkushtuar për të sjellë më të mirën tek ju, emra të rinj, promovime të reja librash dhe tek e fundit që dhe ju të njihni vlerën e artit të shkruar. Kemi patur në autore emra si Enti Lakasi, Shaipe Mërlau, Fatmir Musaj, Namik Dokle, Artur Balli e të tjerë. Natyrisht, kemi patur edhe antarët e klubit të shkrimtarve të qytetit ton Bota e Re, ku nëpërmjet bisedave kemi pasqyruar jo vetëm veprimtarinë e klubit, por edhe mesazhet e veprave të shkruara. Për veprimtaritë e këtij klubi, për bashkëpunimin me aktorë të tjerë, për planet e 2019-s, kemi sot të ftuar profesor Eris Rusin me cilësinë e kryetarit të klubit të shkrimtarëve Bota e Re. Unë ju falenderoj shumë profesor që ju kam në autor. Është kënaqësi dhe njëkohësisht detyrimi ynë që këtë 2019 ta filloj me ju. Falenderoj Gerta, për mua është gjithmonë kënaqësi të jem këtu sepse janë biseda të cilat e kanë edhe ngrohtësinë edhe natyrshmërinë, meqense edhe ti je pjesë e të gjitha aktiviteteve tona, edhe si antar i klubit të shkrimtarëve Bota e Re. Ju falenderoj. Bisedat të tilla kanë vërtet tisin e poetikës, nëse zhvillohen në një ambient të jashtëm i cili është i gjithë i bardhë, sepse po, e përafron edhe atë ndjesim poetike dhe në këto ditë të ftohta, korça e tillë është, ndaj besoj që për te një bilanci edhe ky bashkëbisedim do ketë po, diçka të mirë edhe të ngrohtë, sepse sa diskutohet për letërsinë po, dhe poezinë, të dy këto ndjesi janë ndjesi që e shoqërojnë bisedën. Edhe aq më mirë akoma. Si ishte 2018-a për klubin e shkrimtarëve? Patëm prurje të reja letrare, promovime librash, të ftuar miq. Natyrisht që një vit është shumë edhe pak në qoftë se diskutohet për librin, për krijuesit dhe për letërsinë në tërësi. Gjithmonë konsiderimet që bëhen për artin e letërsisë nuk kanë të bëjnë më së shumti me anën sasiore, pra me numrat, por kanë të bëjnë padyshim me cilësinë, me atë çka vjen edhe bëhet e pranishme në atë formë komunikimi që vetëm letërsia, vetëm poezia dhe proza din ta bëjnë. Dhe ne kemi patur një mori aktivitetesh, të cilat kanë qenë shumë të mira për vitin 2018 dhe kjo është një kënaqësi e dyfishtë edhe për ne që jemi marrë me organizimin e këtyre aktiviteteve. Edhe tek emrat që ti listove, tek të ftuarit në autor, një pjesë atyre emrave që vinë nga jashtë Korçës kanë qenë të ftuar edhe fal bashkëpunimit dhe aktiviteteve të organizuara nga klubi i shkrimtarëve Bota e Re. Spikatin për shembull takimet të cilat janë zhvilluar edhe me autor amerikan Craig Xiuri dhe Kimberly Crafton, të cilët patën mundësinë që të vinin të ftuar nga klubi i shkrimtarëve Bota e Re dhe shoqata Pen Albania, me një takimin të cili u zhvilluan në ambientet e Universitetit Fanoli, ofruan një dimension universal të poetikës, sepse edhe krimtaria e tyre ishte një krimtari që tingëllonte në mënyrë të ndjeshme, të kuptueshme, të pranishme, për të gjithë ata që patën mundësi që të merrin pjesë në aktivitete dhe të shijonin recitimet që u bën në dëgjuar në shqipe dhe në anglisht. Por kemi patur edhe emra përfaqësues të vendeve fqinj. Kemi patur Dino Kubatin, i cili ishte dhe ndetë dhe privilegj për ne që patëm mundësi që taftonim për të promovuar një vej për mbi artin dramatik dhe aktiviteti i cili u zhvillua dhe unë nuk guroj të përmënd me kënaqësi të madhe bashkëpunimet në ambientet e bibliotekës publike, Thimi Mitko, ishte një aktivitet ku edhe fjalët e të pranishmëve, po edhe dialogimi që u bë me Dino Kubatin, pati një vlerë të shtuar për atë natyrë të mirë dhe cilësore që ne kërkojmë nga aktivitetet e organizuara.
nuk mund të lë pa përmendur edhe rastin e Zevski Rodimagjos në aktivitetin pa, që e kishim të pranishëm kushtoj, dhe në autor për vitin e jubilar të Skënderbeut dhe në organizimin që Klubi Shkrimtarëve Bota e Re zhvilloi për zotin për poetin Dimaggio, ai dha vlerësimet më të mira, nisur edhe nga ajo shqise vëmendshme e të dëgjuarit, e të shijuarit dhe të interpretuarit të kritarisë letrare të tij. Por jo vetëm kaq, ne kemi patur mundësi që të shtrim fushën tonë të bashkëpunimit edhe me krijues të shqiptarëve që jetojnë në vende si Maqedonia apo Kosova, të cilët kanë erdhur me kënaqësi të sjellin dhe të diskutojnë, jo vetëm të promovojnë, po edhe të diskutojnë veprat e tyre letrare në qytetin e Korçës, në këtë bashkëpunim që ata kanë dëshiruar ta kenë me Klubin e Shkrimtarëve Bota e Re, si rast emblematik me një libër vërtet shumë të mirë për të lexuar, ishte rasti i Resul Shabanit me Dashurinë e Kapitenit, dhe i bashkëqëruar edhe me një poet maqedonas, të cilët sollën një tingull interesant dhe të veçantë në aktivitetin që u zhvillua në vlerësim të krimtarisë letrare të tyre. Ka shumë, pra ka qenë një vit i mbushur me shumë emra, me shumë aktivitete, pa përmendur këtu pastaj krimtarinë dhe promovimin e krimtarisë së krijuesve pjesë të klubit, po që jetojnë jashtë, Rakila Zoga për shembull me librin e saj dhe aktivitetin e zhvilluar në ambientet e mjegullën e bukur në ambientet e Muzeut Bratko, i cili edhe ky është një institucion me të cilin ne kemi të bëjmë shumë dhe realizojmë vërtet aktivitete që kanë edhe nota muzikore në sfond, ishte një ratë shumë e mirë për të treguar që vëmendja jonë, po edhe vëmendja e shoqërisë ku ne jetojmë, duhet të jetë edhe ka atyre autorëve që fjalën shqip e kultivojnë mjeshtërisht, megjithëse nuk jetojnë në Shqipëri. Pastaj ajo që ka edhe mua më jep kënaqësi ta them, lidhet me promovimin, me diskutimin, me aktivitetet e organizuara për ata që janë antarë të Klubit të Shkrimtarëve Bota e Re. Dhe vetëm së fundmi ne kemi patur disa promovime, që nga libri i Mimoza Markos, në kryetare së klubit me pranverë e vonuar, autorin Gjilush Pupa promovoi së fundmi një novel. Kemi një lloj bashkëpunimi me një krijuese dardare, e cila një pjesë të krimtarisë së saj e zhvilloi edhe në Amerikë dhe në gjuhën angleze, Rosie Theoharit, me një aktivitet i cili u bë në bashkëpunim edhe me organizata të tjera kulturore, të cilat janë aktive në qytetin tonë. Thënë kjo, dhe 2018-a ngjani shkurtër si vit, po ka patur vërtet pa fund të aktivitetesh, unë e çmoj dhe vlerësoj mundësin e mirë që Klubit të Shkrimtarëve Bota e Re po i jepet për të dialoguar me organizatat të tjera, për të dialoguar me vendet të tjera, me përfaqësues të kulturave të tjera, duke patur edhe një mbështetje serioze nga anë institucioneve të qytetit tonë, duke filluar që nga Biblioteka e Qytetit, Qendra e Artit dhe Kulturës, pra Bashkia e Qytetit, Muzeu Bratko, Universiteti Fan Noli, i cili ka mundësuar edhe një bashkëpunim, jo vetëm në nivelin e atyre që janë stafi universitetit, po edhe me studentët. Kjo ndoshta edhe fal jush, profesor. Keni arritur të bëni një lloj koordinimi shumë të mirë të veprimtarive të klubit me veprimtarit e universitetit. Unë them që puna e çmuar që është bërë për 2018-ën ka patur të bëj sidomos me promovimin që ju është bërë aktiviteteve, dhe në qoftë se unë kam bërë thjesht lajmëtarin, pra kam komunikuar lajmin mbi aktivitetet e zhvilluara edhe në universitet, dhe emrat që kanë zgjedhur që të jenë pjesë në aktivitetet tona kanë qenë emra që kanë gjallur interes nga anë e stafit akademik, por
ajo që ka unë vlerësoj, dy fishe edhe nga anë e studentve, dhe jo vetëm të studentve të programit të studimit të gjuhëletërsisë, po edhe të studentve të degëve të tjera, të fakulteteve të tjera, duke krijuar në mënyrë simbolike atë përfytyrimin që arti nuk etiketohet do të kollaj brenda kornizave të ngushta, pra nuk mund të jetë përçarës dhe ndarës, por përkundrazi ka aftësinë magnetike që të thithë sa më shumë edhe nga degë që ndoshta nuk kanë të bëjnë fare. Dhe të zgjeroj kontaktin e ti me shumë njerëz. Dhe natyrisht bashkëpunimet janë gjithmonë të bukura. Në fakt, një lloj i ri promovimi kanë qenë mbrëmjet letrare artistike për 2018-ën. Nuk kishte ndodhur më parë ose kishte ndodhur që kanë qenë në mjedise më të vogla dhe me njerëz që profesionalisht i bashkonte poezia. Ndërsa kësaj here kemi pasur dy të tilla vitin që shkoi, mbrëmjen poetike të Artur Balli dhe të poetit ton Skënderusit, ishin me të vërtetë dy mbrëmje poetike që lanë mbresa tek të ftuarit dhe ishte kënaqësi e madhe të dëgjoje poezitë, të recituara kaq bukur dhe të sjella me kaq art tek artdashësit apo tek shikuesit që ishin të pranishëm. Mendoni se duhet të jenë këto më të shpeshta? Aktivitetet, mbrëmjet poetike janë zhvilluar në një mjedis të veçantë që e ka skenën si element kryesor dallues. Dhe kur poezia ngjitet në skenë, publikut i ngelet vetëm që të magjepset edhe të duar trokas, sepse të kumbosh një mesazh poetik, një mesazh letrar nga skena, do të thotë të arrish të shkosh edhe me interpretimin e talentuar të aktorëve, edhe tek ato natyra që ndoshta nuk janë fort të vëmendshme në leximin e librave, që nuk ju zgjon leximi librave. Që ndoshta nuk edhe përditshmëria nuk i afron me të lexuarit e librave dhe brenda një ambienti të tillë ata mund të marrin stimul që vërtet letërsia mund të zgjoj brenda natyrës së tyre. Aktivitetet e poetëve të qytetit ton, të cilët nuk janë vetëm të qytetit ton, Artur Ballit dhe Skënderusit, kanë qenë aktivitetet të cilat vërtet kanë arritur që të sjellin një kombinim të asaj që ka duhet jetë totalja në art. Pra ka qenë jo vetëm poezia, jo vetëm forca e mesazheve që është komunikuar nga këto poezi, po ka qenë edhe interpretimi, ka qenë edhe të themi kujdesi skenik ndaj çdo detaj, dhe kanë erdhur në formën e shfaqjeve, në formën e spektakleve, dhe jeta jonë ka ndonjëherë nevojë për ca spektakël, në mënyrë që edhe atë zymti të trisht ta dëbojmë nga vetja jonë, edhe të kemi kohë që të themi pas ka gjëra që mund të na shumë të bukura, mund të na gjallërojnë të mirën edhe atë çka duhet të kumboj fort edhe fuqishëm brenda nesh. Pa tjetër që mendoj që në qofë se format të tila do hynë edhe brënda një kalendari, mund të sjellin më te për vëmëndje, qofë për teatrin, qofë për skenën, po sidomos edhe për autorët, sidomos edhe për tekstet letrare të tyre. Kemi rastin, unë nuk e përmenda, të Stefan Çapalikut, i cili është krijues, po është edhe dramaturg, solli edhe një dramë të cilën e vendosi në Netët e tetorit gjerman. E solli dhe këtu në teatr, dhe pa dyshim që ky lloj komunikimi që tregon edhe një bashkëpunim mes aktorëve të ndryshëm të kulturës në qytet, është i dobishëm sidomos për qytetarët, sidomos për ata që kërkojnë të ecin dhe të frenojnë përballë të bukurës, që ta soditin edhe ta admirojnë atë. Nuk diskutohet. Edhe kulmi e shkrimit të poezive, nëse shprehem kështu, për ne si qytetar, për ne si klub shkrimtarësh, për gjithë njerëzit që shkruajnë poezi, arrin me Netët e Poezive. Është një nga aktivitetet më të bukura që zhvillohet. Të paktën në Shqipëri, Koshqa si duket ja ka marrë dorën kaq mirë dhe është kaq e dashur ndaj poezisë, dhe jo vetëm të poetëve që kanë në xhirin e saj, por dhe të poetëve që ftojnë nga jashtë, nga vendet e tjera. Është një parad fjalësh të renditura me ndjenjë. Çfarë është e veçantë në një takim të tillë kur poetët vijnë përballë njëri tjetrit? Dhe ne e kemi thënë, duam edhe një festival tjetër, atë Ditët e Naimit, që të manifestohet në qytetin tonë shumë për poezinë.
Në fakt, kape dy element për cilët unë kam vërtet dëshirë të flasë. Netët korçare të poezisë është një aktivitet, më tepër se sa një aktivitet, po. Sepse identifikon korçën brenda një kornize poetike që ka 22 vjet, tani është viti 23, që është aktive, pra që e mban eri për të rinë, eri më këmp poetiken dhe nuk e le as njerë që të shëndrojt në monotone kjo, sepse edhe forma se si organizohen netët korçare të poezis i përshtatet natyrës së poetëve. Dhe poetët nuk janë as njerë monoton, nuk janë as njerë të parashikueshëm, gjithmonë arin që të sjellin me vete, duke e rinovuar edhe ata veten e tyre, element që vërtet përkojnë me risin, përkojnë me atë që është interesante, jo vetëm në shkëmbimin e eksperiencave me njëri tjetrin, po edhe për admiruesit e letërsisë që ata bëjnë. Të sjellësh një mundësi për qytetin e Korçës, edhe për lexuesit e Korçës. Dhe për qytetarët, të cilët si vjet ishin kaq shumë të pranishëm, duke karike të mbushën plot, po, i zhvilluar në natën finale. Po, në natën finale, ishte një gjë shumë e bukur, sepse poetët u duartrokitën edhe nga qytetarë, pa pasur fare lidhje me poezinë. Pikërisht, e veçanta është që i ikin poetët, po ngelet poezia, edhe ka trashëgimi më të mirë të çmuar, se sa poezia të vazhdoj, të jehoj dhe të kumboj në ajrin që ne thithim në këtë qytet, edhe pas i largohen poetët. Kjo që unë them ka edhe një natyrë, thuajse, idealiste në vetvete. Por, në hartën gjeografike të qyteteve të tjera të vendit tonë, Korça, me dojë mos, identifikohet falë netve korçare të poezisë edhe me poezinë. Dhe kjo nuk është pak, sepse është një trashëgimi shpirtërore dhe emocionale që i jep vlerë qytetit në vetvete. Në lidhje me ditët e Naimit, ai është një aktivitet që është bashkëmoshatar me netët korçare të poezisë, sepse dhe ai ka rreth 22-23 vjet që zhvillohet në Tetovë dhe dy bashkëmoshatar patjetër që pëlqehen që në takimin e parë zotin Emerlau ne patë mundësi ta kishim të ftuar si poet edicionin e kaluar të netëve të poezisë dhe u krijua mundësia e një bashkëpunimi që të paktën një nga ditët e aktivitetit të ditëve të Naimit të zhvillohet në bashkëpunim edhe me klubin e shëmtarve edhe me bibliotekën e qytetit të zhvillohet në qytetin tonë. Dhe kjo e rjetëzon edhe atë mori kontaktesh për të cilën poetët kanë nevojë që ta kenë në dispozicion. Nëse do realizohet, unë kam besim që kjo do ndodhë vitin që këtë vit. Këtë vit që jemi, po. Këtë vit që jemi, pa tjetër që ka për të qenë e mirë realizuar, sepse dëshira është e madhe nga të dyja palët. E me gjitha të netët tona, ne kemi aset të qytetit tashmë. Pa dyshim, sepse netët kanë diçka më poetike sa ditët. Pa tjetër. Ka shumë botime që ndeshim sot? Janë për mirë, apo janë për keqë? E thash edhe kur i referohesha aktiviteteve, që letërsia është zevzeke. Nuk i ka shumë qef përcaktimet e ngurta edhe të ngushta, tek ana e shifrave, tek ana e sasisë. E rëndësishme është që të ketë diçka e cila i reziston kohës edhe nuk t'i tërsojt me kalimin e kohës. Dhe unë mendoj që sot më sot të shkruarit është një akt që të çliron. Dhe ja sugjeroj të gjithë njerëzve, po të kenë mundësi që të shkruajnë. Të botuarit duhet të jetë një akt përgjegjësie. Dhe nuk ja sugjeroj të gjithë njerëzve të botojnë me gjithë se kushtet që ata ta bëjnë diçka të tillë ekzistojnë. Në një farë mënyrë i përgjigjem pyetjes duke thënë që botimi pa kriter në njëherë nuk është krim në vetë vete, po mund të helmoj shijet, mund të sjell një lloj humbje të rrua tek lexuesit të cilët, dhe ky është të paktën në kontekstin shqiptar një fenomen i verifikuar, lexuesit që mund të jenë të shumtë ose të pak në numër, po
por zgjedhin në pjesën dërmuese letërsinë e përkthyer, letërsinë e huaj, sikur aty të jetë elementi i garancisë absolute. Ndërkohë që edhe për përkthimet unë mund të them pjesën time, duke vlerësuar që ka përkthime shumë të mira, por ka edhe përkthime mediokre që kanë të themi një denaturim të tekstit në original. Moria e botimeve është një mori botimesh që elementin cilësor duhet të ketë gjithmonë për koordinatë. Dhe këtë duhet ta bëjmë edhe shtëpitë botuese, po edhe autorët, se sot edhe botimi një libri ka një kosto. Të botosh diçka thjesht për kënaqësinë personale, do të thotë që atë kënaqësi personale ta shikosh të përkthyer në zhgënjim tek moria e librave që ngelen pa shitur dhe ti i ke të depozituar diku në ambientet e shtëpisë tënde. A ka pikëllim më të madh sa të jo të shkruash, por të botosh diçka e cila nuk shkon tek lexuesi? Jo sepse nuk mundet, po sepse lexuesi nuk e do. Kjo është një pyetje që kushdo që do që të shkruaj, duhet t'ia bëj vetes. Andaj unë besoj që herë ta vonë, edhe në mekanizmat e klubit të shkrimtarëve Bota Ere, ne duhet të zhvillojmë edhe struktura që t'i japin një lloj qasje kritike ndaj atyre që janë dorëshkrime. Padyshim që kjo mund të jetë në një nivel të reduktuar, sepse ajo është një punë që herë ta vonë duhet ta bëjnë shtëpitë botuese, por një kritik e shëndetshme është ajo lloj kritike që të nënvizon në fillim defektet e ato që nuk shkojnë dhe pastaj të fut tek ajo botë e madhe iluzionesh të gjetura, jo të humbura, për cilat ka shumë njerëz që vërtet vuajnë që ti dëgjojnë, duke haruar që janë iluzione. Por dhe të vë para një përgjegjësie shumë të madhe, ama sepse të përballesh me lexuesin sot është vërtet përgjegjësi, duke qenë se kur ka shumë botime, atëherë duhet të kesh frikën që ti ku do të jesh. Dhe këtë duhet ta ketë vetë personi përgjegjës që vendos të botojë një libër. Pikërisht. Dhe unë jo më kotë bëra të paralelizëm me librat që nuk shkojnë tek lexuesi, sepse lexuesi nuk i do, sepse lexuesi mendon që ka më të mirë se ty që ke krijuar. Kjo nuk është absolute, sepse vetë historia e letërsisë ka treguar për autorë që në kohën e tyre nuk janë kuptuar dhe vepra ju është hribotuar edhe shumë kohë pas vdekjes së tyre dhe ka marrë një tjetër jehon dhe një tjetër dimension, por besoj që në kontekstin shqiptar nuk kemi në këto. Por kjo ndodh me gjenit, do thoja. Nuk kemi në këto përmasa. Vim tek planet e klubit Bota e Re për 2019. Jo se gjërat janë të detajuara, padyshim, por në përgjithësi. Unë them që të gjitha aktivitetet, të gjitha takimet, çdo prezantim që ne bëjmë e ka një funksion të mirë përcaktuar dhe të dukshëm. Afrimi i botës letërsisë me universin e lexuesve. Dhe në funksion të kësaj, të gjitha aktivitetet kërkojnë që të zhvillohen duke patur edhe grupmosha të ndryshme, duke patur edhe të rinj që më përpara nuk kanë qenë në mbrëmje poetike ose në netë zgjuarë të poezisë ose në manifestime të tjera letrare ku promovohen librat e autorëve të ndryshëm, sepse lexuesi pa qenë i stimuluar nga ata që merren me letërsi, zorse mund të gjejë të zgjuar brenda vetes së tij dëshirën që të shkojë tek libri, dëshirën që të komunikojë tek libri. Dhe në këtë kontekst ne bëjmë çdo vit po i lëm kohë bardhësisë dhe borës që të na jap pak paqe. Ne zhvillojmë edhe një takim i cili unë shpresoj të bëhet pas një aktiviteti që pritet të zhvillojmë datën 19 janar, ku përcaktohen edhe ato që mund të jenë pikat kryesore të aktiviteteve që presim të zhvillojmë. Nga ana strukturale u pajisën me tesera një pjesë antarve, do ju dorëzohen teserat e reja që kanë një domethënie simbolike, sepse tregojmë për katësi të klubi shkrimtarve Bota e Re. Do diskutojnë edhe element dhe detaje që kanë të bëjnë me një institucion, do të quaja unë kulturor, por që ka nevoj që të ketë bazat të shëndetshme edhe formale,
pra edhe elemente kësaj natyre do të diskutohen dhe pastaj çdo lloj iniciative që do nënkuptoj përfshirje në projekte kulturore, jo vetëm kombëtare, po edhe ndërkombëtare, do merret në konsiderat sepse edhe hapjen ndaj kulturave të tjera, hapjen ndaj botëve të tjera, unë e shikoj si diçka e cila ka për të rritur me do e mos cilësinë e klubit të shkrimtarëve në qytetin tonë. Patyshim, të qenit në kontakt me kultura të tjera është pikë edhe për klubin. Është jetësore, do thoja. Natyrisht. Unë ju falenderoj, profesor, që ju kisha në autor, që folëm për klubin dhe ju kam një borxh. Borxhi është një intervist për gjithë krimtarin tuaj personale, për gjithë ato që bëni ju, dhe shpresoj të realizojmë së shpejti. Ndërkohë që për prezantimin e punës së klubit dhe për planet, unë ju falenderoj. Faleminderit, për më ishte kënaqësi. Ishim me profesor Eris Rusin. Faleminderit. Faleminderit. Në këtë pjesë të dytë të emisionit, do të flasim për një tjetër organizëm kulturor, madje të rësisht i tillë, siç është Ambasada e Universum Akademi për Shqipërinë. Edhe vitin që shkoi, kjo ambasadë zhvilloi një tërësi veprimtarish kulturore që u përpoj shte vintetonte emrat të spikatur të artit dhe të kulturës shqiptare. Për të folur se si ishte bilanci saj dhe se cilat janë planet për të artmen, kemi të ftuar zotin Arjan Kalço, me cilësin ambasadori të Universum për Shqipërinë. Arjan, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi që ju kemi gjithmonë në emisionet tona. Kënaqësi. Si ishte 2018-a për bilancin e një organizmi të tillë siç është Universum Akademi, por përpara kësaj, një sjarim të vogël se çfarë përfaqëson kjo organizatë për Shqipërinë dhe për llojin e veçantë të saj, sepse është ambasadë kulturore. Po, patjetër është një organizëm me qendër në Lugano të Zvicrës, ku prej 30 vjetësh synimi i vetëm dhe i vetëm është kultura. Pra, të mundet të bëjt të njihet jo vetëm kulturë ati vendit, por të promovoj kulturat e vendeve respektive jo vetëm në Zvicër, por dhe në vendet e tjera ku përfaqësitë diplomatike të ambasadave janë tashmë funksionale. Në Ballkan kemi realizuar disa prej tyre, ndër të cilave dhe Shqipëria. Është një organizëm me një jetë të gjatë dhe synimi kryesor është paqe, kultura, vëllazërimi midis njerëzve, mesazhet të cilat më shumë se çdo herë tjetër tashmë janë bërë në plan të ditës. Kështu që duke pasur gjithë këto synime në vetvete, edhe punët që dalin përpara dhe impenjimet që kemi janë të mëdha. Të mund të evidentosh kulturën e një kombi dhe në rast të Shqipërisë, do të thotë që të marrësh parasysh gjithë historinë e saj. Nuk mundet të nisësh nga dita e sotme ose nga viti i kaluar dhe të mundet të bësh një vlerësim të atyre njerëzve, të atyre që janë nga personalitetet më të fuqishëm të kulturës sonë. Kur them kulturën, do të kemi parasysh gjithçka që përfshin kulturën. Da. Është një detyrë vërtet e vështirë, sepse gjendesh përballë disa të vërtetave, të cilat erë në duken si të vërteta të cilat ne duhet t'ja nashkalojmë sepse i përkasin një kohë të shkuar, erë në duken si të vërteta të cilat duhen marrë parasysh vetëm mbas viteve 90. Por kjo nuk është fare e vërtet, sepse art bëhet gjithmonë. Edhe në sisteme ndoshta të mbyllura, edhe në sisteme të hapura. Por këtu vlerësimi është për ata njerëz të cilat pavarësisht sistemeve kanë ditur të shprejnë fuqishëm artin e tyre. Dhe e kemi thënë dhe ndoshta herë të tjera që jemi fatnumë që në rreth 45 vjet arti shqiptar në përgjithësi, letërsia apo kultura në kuptimin më të gjerë të fjalës kanë korifejt e tyre. Kanë ata që ndoshta të quonim ambasadorët më të mëdhej të kulturës sonë. Dhe universumi, duke vlerësuar pikërisht këta njerëz, do të thotë që i bën nder jo vetëm njerëz, por i bën nder kombit, i bën nder vendit. Kështu që duke pasur si prerogativa të para kulturën, paqen dhe vëllazërimin, do të thotë që nuk është se vetëm ushqehet me kulturën njeriu. Por nëse kjo kulturë bëhet në kohë lufte, merr tjetër kuptim. Kulturë në kohë paqe, në tjetër kuptim,
Por në qofë se i shmangim dhe luftrat dhe përplasjet midis kulturave më sëmi, atëre da duhet një loj vlazërimi që kulturat të kenë mundësi komunikimi, të kenë ura komunikimi, dhe jo të përplasin me styre për të thënë cila kultura është me fuqishme, apo është me madhe, apo me e mirë. Që të thuash kemi kulturë më të mirë, apo kulturë më të fuqishme, në këtë rast dallimi është i qartë, sepse vendi i vogël dhe detyrimisht nuk mund të përballemi në nivelin botëror me kulturat e mëdha që i kanë bënë historisë njerëzimit. Por, edhe të jemi inferior, mund besoj se do të ishte një synim ose të jetë drejtë të thuash. Një ide për ta në përkambu, domethënë. Sepse shpesh ndeshim me këtë, po Shqipëria e vogël, vend i vogël, kultura e vogël, jo. Se cili vend përfaqësohet me kulturën që ka realizuar. Dhe më erdhi mirë që një nga aktorët tona ikone, Margarita Xhepa, bëri një deklaratë shumë të bukur që ne lëmë gjurmë me kulturën tonë, me aktrimin tonë, pikërisht në atë epokë, të cilën shumë po e anatemojnë dhe po e sulmojnë. Pra do të thotë që të vetë dishëm edhe njerëzit që bënë atë kulturë, që pavarësisht sistemit, pavarësisht ngjarjeve historike, pavarësisht gjithçka e, kultura është krijuar. Është krijuar dhe nëse ne do bëjmë gabimin e madh të mohojmë gjithçka që kemi krijuar atëherë, na mbetet gjithmonë starti zero dhe nuk do të dimë të vlerësojmë atë që me të drejtë është krijuar. Universi më ka synim pikërisht këtë, të zbuloj se çfarë kulture kanë shqiptarët në Shqipëri deri në vitet 90. Pas vitet 90 do kemë breza të tjera që do ta vlerësojmë, por jo se nuk do ta vlerësojmë dhe ne. Kështu që në një vllazërim paqëtues të kulturave, do të ngrejmë urat për të komunikuar midis popujve, midis institucioneve, midis vendeve, midis kontinenteve, pse jo? Është vetëm për vendet në zhvillim, pra një universum, apo dhe për vendet e tjera? Është në të gjithë globin. Po punojmë që të hapim ambasadat kudo. Duke zgjedhur natyrisht njerëzit më të mirë. E fundit ishte në ambasada që u hap në Turqi. Dhe në bisedën që kam pasur me presidentin këtë ditë, është vërtet fat i madh që të kesh një histori 30 vjeçare dhe të mbijetosh. Të mbijetosh, po themi kështu, ashpërsisë polemikave të klimës mbarbotërore sot. Sepse nga një kulturë, po e themi, e shkuar, kalojmë një kulturë moderne, nga klasike në moderne, pasa ne themi postmoderne, ta shtizdim që atje vëmë një emër tjetër, dhe më thëmë, kultura mbetet kulturë pa modernizma, naturisht, pa postmodernizma. Naturisht, këndëtarët që miren me këto, do t'i gjej një emër dhe kësaj epoke. Sigurisht do dali një emër, do gjej një, po filozofët jam më të prirur për t'i gjetë një emër këtyre gjërave. Kështu që në qoftë se ne arim të gjejmë atë emërusin e përbashkët, për të bërë të mundur që kultura të dalë dhe të vlerësohet, atëre, me të drejtë, 30 vjetë nuk është pak. Dhe 30 vjetë histori do të thotë që të kesh mundur të zbulosh, të kapësh, të përcjellësh, se është transmetim vlerash, me një dashamirësi të madhe, me një shpirt jo mos përfillës ndaj vendeve të tjera. Ato ide të fuqishme të kulturës, sepse themi gjithmonë që mbetet kjo, mbetet ajo, por unë them që më shumë nga të gjitha gjërat mbetet kultura. Kështu që të dyshim. Kultura është ajo që na përfaqëson. Kultura dhe gjuha. Ndoshta për gjuhën mund të themi diçka më në gjëra të tjera më ndryshe, domethënë, por të paktën kultura na përfaqëson, po, sepse një kulturë mund ta kuptosh edhe pa gjuhën. Jo, po. Po, normale. Gjuha është pjesë e kulturës. Po, i pari dalluës dhe pjesë e kulturës, siç është tradita, siç janë zakonet, siç janë veshja, siç janë qoftë edhe mënyra e të grënit. Në një vend është kulturë, dhe kjo është pjesë e kulturës. Kështu që me kënaqësi, domethënë, në vitin e ardhshëm, këtë vit dhe vitin e ardhshëm, dy vite do bëjmë veprimtari vërtet të mrekullueshme, sepse 30 vjet dhe ti jesh me lajmin e mirë që 30 vjet i mbijetuam, domethënë, sfidave të kohës, dhe të jesh akoma pjesë e UNESCO-s, për 5 vjet të tjera kemi nënshkruar një kontratë.
me UNESCO-n që është ndoshta e vetmi organizatë që ka një gjatë si tillë. Kështu që jemi si të themi të mbrojtur nga një luks i UNESCO-s për të vazhduar veprimtarinë. Dhe 5 vite të tjera janë vërtet luks. Për 2018-ën mbyllëm një bilanc pozitiv? Patjetër. Që në momentet e para kur kemi bërë bisedat për universumin Albania, Shqipëria, ndoshta Jugerta jeni edhe një nga kolaboratorët, do të bashkëpunëtorët më të afërta në këtë bashkëpunim, keni parë që vlerësimet e universumit kanë qenë vërtet besoj të spikatura. Ne kemi filluar me poet, me prozator, me skulptor, me këngëtar dhe do vazhdojmë të vlerësojmë pikërisht ata njerëz që vërtet i kanë dhënë kulturës sonë kombëtare. E filluam me një poet e grua, për shembull. Dhe besoj se është në nderin e qytetit edhe e krainës tonë që vlerësuam një poete. E vazhduam me një kuksian, por që ka vërtet vlera të mëdha, qoftë si njeri, qoftë si shkrimtar, qoftë si gazetar. Madje edhe si politikan. Nuk po diskutojmë pjesën e politikës. Vlerën e politikës, që ka besoj se në politikë ka dhënë vlera, ka dhënë vlera, zotin Amik Dokla. Por të vazhduar më së ndej me një skulptor në qytetin tonë, vërtet njeri që ishë përkushtuar skulpturës, drejtues i galerisë, zoti Vladimir. Masa ne kaluam me vlerësimet të tjera të një këngëtari të mrekullueshëm Devolli, Endri Fifo. Endri Fifon. Për të vazhduar më tej pastaj edhe me njerëz vërtet të mrekullueshëm, të cilët edhe sot tek sa ditë na mahnisin me bukurinë e artit të tyre, me emocionet të cilat vështirëse i përshkruan. Por spikatja e vitit të kaluar, unë do të thosha, ishte vlerësimi i një prej figurave ndoshta jo në madhështinë e të parëve, por vërtet me vlera të mëdha, 94 vjeçarit Koço Qendro, i cili besoj se e meritoi plotësisht atë. Po e prisja mahniti, se kujtova se mos e haroje. Jo, atë nuk do të haroni sepse është vërtet një pikante, sepse të flasësh për Koço Qendro mos ende dhe gjithë artin e tij që ka zbuluar, do të thotë që është në moshën 94 vjeçare është një vlerë që duhet ruajtur dhe duhet transmetuar në breza. Patjetër është. Por më tepër masa ne e pam vetë në skenë që të luajë një 94 vjeçar dhe të interpretoj me një vitalitet, për të vitalitetit dhe pasionit është fakti që ai ju tregoi njerëzve që vlera e punës tek njeriu nuk duhet të humbas kurrë, pavarësisht se sa vite ka mbi shpatullat e veta. Kështu që më themi ishte një vlerësim i duhur. Bile në këto kur marrim mendimin e presidencës dhe i japim një lloj CV-je për gjithë njerëzit që vlerësohen, atëherë do të thuash që ndoshta ai ka nguruar për ta dhënë ose ka pyetur ose ka kërkuar informacionet e jo. 94 vjeçar sikur çfarë do të jetë, ai është ka jetuar më shumë se të gjithë ata që janë aktualisht drejtues të brezave. E megjithatë nuk jepet për vitet që kemi shpatulla. Dakor, sepse 94 vjeçar ka plot. Dakor, jepet po them për atë. Farë përfaqëson ai. Do të thosha që një president që është rreth 60 vjet dhe kur diskutoj që të japësh vlerësim një 94 vjeçari, unë them se është vërtet 34 vjet diferencë, kështu që nuk është asnjëherë nuk është parë me dyshim fakti që janë vlerësuar këta personalitete. Dhe pastaj nuk mund të mos përmendim vlerësimin që u bën Universitetin e Korçës dhe falenderoj vërtet rektoratin për ftesën që na bën, departamentin e letërsisë, një figurë vërtet njeri madhështor, poet i mrekullueshëm. Pas vdekjes fatkeqësisht dritëroa golli. Ishte emocion vërtet i madh sepse ndoshta unë s'kam pasur mundësi të takoj personalisht dhe të komunikoj me të. Megjithëse do të jemi bindur që gjithmonë takimi ynë do të ketë qenë një takim jo kështu thjesht zyrtar, por një takim që me një kafe dhe gotë rakije përpara do të ishte. Ju themu që kështu ka qenë. Do të ishte simbolika. Takimi me dritërojnë, të cilin kam pasur fatin e madh ta takoj,
është një bisedë njerëzore, jo midis dy njerëzve që shkruajnë, por midis dy njerëzve të thjeshtë që e nisin ditën si të gjithë. Është njëri vërtet që të bën të mendosh vlerën e njeriu, para se të jesh artist, para se të jesh politikan, para se të jesh çfarë do. Je njëri. Njëri. Dhe për këta njerëz din të ta vlerësonte të qenit njëri. E di si them unë, për këta njerëz nuk do të thuhet kur ishte, për këta njerëz do të thuhet gjithmonë është. Shembulli i tij është vërtet. Është për të marrë kështu në konsideratë, sepse të jep përshtypjen e një njeriu që pavarësisht etiketimeve, pavarësisht kohës, pavarësisht situatave, ai arriti të mbetej njeri. Diti të ruante njerëzore brenda vetes. Është madhështore. Pikrisht universumi për këtë synonte gjithmonë dhe më shumë kur vuri në qendër të vëmendjes drejt Rovagollit. Vlerën e tij të madhe humanitare. Njeri. Nuk ka gjë tjetër më të madhe se sa njeriu. Të tjerat nëse ne krijohen me kohë, nëse e ke vullnetin për punë, vullnetin për të realizuar gjëra të mira, këto krijohen. Por ti jesh njeri është e vështirë. Sidomos në kohën e sotme, kur për njeriu është folur, ndoshta është quajtur mbi njeri, ndoshta njeri pa Zot, ndoshta është përbaltur, është përunjur, është goditur, është shantazhuar, plot gjëra të tjera. Apo sipas të mbetesh njëri, të mbetesh njëri është vërtet. Do të thënë një nga kriteret për të vlerësuar nga akademia, nga universum, është të qenit njëri. Kriteret e tjera pastaj? Sepse të qenit njëri në kupton një gjë tjetër, dashurinë. Por jo dashurinë në kuptimin intime të një. Dashurinë njerëzore. Dashurinë njerëzore për njeriu. Dhe drejtëroja e mishonte shumë mirë të dashurinë, qoftë për devollin, qoftë për gjithë Shqipërinë. Unë nuk e di që të kusht të këtë thënë që vajti në filan vënd dhe nuk respektoj njeri unë. Kështu që u bëj një vlerësimi disa prej figurave, ndoshta ka dhe të tjerë plot, por të shikojmë, do të piqen situatat për të bërt mundur takimet. Pa tjetër, naturisht. Sepse është bukur që kur i vlerëson, të kesh mundësi të kesh personalisht edhe njeri unë, të kesh mundësi të bësh dy vlerësime për atë që ka sjell në jetën e një kombi, në jetën e një komuniteti, në jetën e një populli, por njëkohësisht të krijosh atë emocion të bukur dhe t'i adurosh pikërisht në një situatë ku ndoshta ndonjë surpriza luan dhe rol më kështu të tradhtojnë domethënë emocionet aty. Dhe unë e kam respektuar këtë gjë, që surpriza ngjeret deri në momentin e fundit për të mundur që të kapësh ato emocione të papërgatitura, se ndoshta përgatitemi kur shkojmë përpara një çmimi, gjithmonë përgatitemi. Ndërsa kur e fotografon dhe e vrojton se si reagon njeriu përpara një çmimi të papritur emocionale, është po. Vërtet e të fiksosh emocionin. Është bukur, është e bukur, është e bukur sepse është dhe po e arritë të realizosh kështu, edhe ta filmosh, ta regjistrosh. Unë them se pastaj këto në kohë mbeten vërtet. Unë do thoja, ata njerëz që aspirojnë për të vlerësuar nga universum, duhet të nxitojnë, të nxjerrin sa më në pah anën njerëzore të tyre, por edhe të jenë profesionistë të mirë, besoj. E vërtetë. Përqindja e ndikimit. Më thoni një emër që nuk e ka merituar. Jo, natyrisht nuk. Besoj se kemi bërë zgjedhje, pastaj keni qenë pjesë vetë. Unë nuk po e vë në dyshim sepse në momentin që kemi diskutuar emrat, kemi thënë që e meritojnë plotësisht. Nuk e diskutoj dhe duke qenë se kam diskutuar për këtë gjë, padyshim që unë mbroj shumë mirë zgjedhjen që ne kemi bërë, sepse janë njerëz që vërtet e kanë merituar, jo vetëm për njerëzoren që ka pasur, jo vetëm sepse kanë qenë profesionistë të mirë, por sepse me artin e tyre, me atë çka ata kanë bërë dhe kanë ofruar, kanë ndikuar në komunitet. Patjetër, patjetër. Një art nëse nuk ndikon te komuniteti, çfarë vlerë do ketë ai art? Do të ngelet personal tek njeriu. Por ndërsa kështu zgjeron kufit e ndikimit. Jo vetëm thjesht ndikimi, por arriti të ndryshojë dhe njeriu atë bëhet art më i mirë, më i bukur. Më vlerësues do të thotë që transformon njeriu dhe po transformon njeriu, ka transformuar shoqërinë. Nuk është e thjeshtë domethënë të transformosh një njeri. Këtu ngelem pak. Të transformosh një komunitet bëhet akoma shumë më e vështirë. Unë këtu ngelem pak skeptike sepse ne nuk jemi shumë dashamirës ndaj ndryshimeve. Jemi kokën gjeshur në shqiptarët për të ndryshuar gjërat. Por unë them që nuk do të jetë kjo situatë dhe kjo klim edhe në vitet në vazhdim. Besoj se do të zbuten shumë gjëra dal nga dal me kalimin e kohës, por arti duhet i paraprej këtyre gjërave. Natyrisht politika nuk mund të bëjë këtë gjë që bën arti. Të rol paqëtues që ka. Ama politika e bën më shpejt, më shpesh, ndërsa arti e bën
Shumë ka dalë në kohë. Shiko, politika të kryon dhe acarime. Ndërsa arti nuk besoj se të kryon dhe acarime. Ne jemi temperamente kolerike, pranoj më tepër, Arti e bën më të ambël transformimi në mënyrë të heshtur, të ambël. Dal nga dalë dhe transformon shpirti njëri jo të ke transformon gjithka. Sëpse mëndin mund të mos e transformon dhe të kollaj, po shpirti është më treguesi më i dukshëm, është ai indikatori të cilin ne ndoshta themi nuk e prekim dot, por gjithsesi e prekim. Po ne prandaj kemi këto organizma që evidentojnë këta njerëz, i vlerësojnë dhe i bëjnë të pranishëm në publik. Pastaj do të thjesht edhe ky emision i sot, emrat që përmendëm, është thjesht një prani në publik e këtyre. Po duhet të përmendim edhe diçka tjetër, sepse për herë të parë mos e ndej me propozimin tim. Ndoshta edhe të elementëve të tjerë, faktorëve të tjerë të universumit, që ndoshta akoma nuk i kemi kristalizuar në një stad, por së shpejti do t'i kristalizojmë, ishte vlerësimi i Entela Kasi, i zonjës Entela Kasi në Itali, në Peskarat Italis. Pra ishte një propozim që besoj kemi bërë një goditje të bukur në shenjë të një njeriu që përveç të qenit artist, është dhe përfaqësues në pen Albania, në pen Shqipëria, në të gjithë botën. Si shihet zhvillimi i artit në përgjithësi dhe i poezisë shqiptare në veçanti nga universum, nga organizmat evropian të universumit? Nuk e njëhur gjithmonë duke e planifikuar dhe sistemuar këtë gjë, sepse të hedhësh hapat e para në një periud gati 2 vjeçare, as 2 vjeçare plot, është e vështirë. Sepse kultura jonë duhet përkthyer që mund të ta njohin të tjerët. Po se përkthyen, mbetet ende e panjohur. Dhe ju e dini që nuk kemi shumë autor të përkthyer. Janë gjithmonë ikonat që kemi pasur gjithmonë në disa gjuhë. Por po përpiqemi të bëjmë edhe këtë gjë, të gjejmë ato përkthime në gjuhët e tjera, ti mbledhi dhe me dashamirësi ose ne të mundet të mblidhemi ndoshta në Itali ose në Zvicër, për të parë se çfarë vlerash artistike, kulturore, njerëzore, çfarë mesazhesh kanë dashur të japin autorët tanë, njerëzit tanë, bashkombësit tanë, që mund të na duket pak kështu si e pafajshme gjëja, por realiteti është ky, që shumë pak kemi të përkthyer. Po flasim për vlera, nuk po flasim për një poezi ose për një letërsi e përkthyer nga të gjithë njerëzit. Këtu do të ndaloja pak. Sepse edhe përkthimi është çik delikat të kanjoz. Këtu do ndaloja. Do të thotë që duhet profesionalizëm edhe në përkthim. Pra jo të zgjedhim njerëzit profesionalist, por dhe përkthimi të jetë i bërë nga njerëz profesionalist. Nga njerëz profesionist. Ndryshe mos ne do të transmetojmë të tjera vlera dhe do të më vinte keq vërtet nëse do të transmetojnë ato vlera të cilat një përkthim jo i mirë. Ndoshta prandaj proza shqiptare përkthehet më shumë se sa poezia shqiptare, sepse është kjo vështirësia e përkthimeve në mes. Një fjali është ndryshe, po të përkthesh një varg është ndryshe. Duhet të tingëlloj vargu, po mos tingëlloj vargu në atë gjuhë që e ke përkthyer. Shikoj, sepse është edhe çështje mentaliteti. Perceptimin e realitetit të jetës ose të emocionet të ndjenjeve tona në një gjuhë nuk është e njëjtë me gjuhët e tjera. Kështu që duhet të mendosh tani jo vetëm ta perceptosh dhe ta mendosh fjalinë në gjuhën tënde, por edhe në gjuhën tjetër që do ta çosh. A i përshtatet realitetit që ka shprehur autori shqiptar për shembull në një realitet italian, se duket mëson ose në realitet të gjuhëve të tjera, se duket mëson se ke bërë një përkthim të fjalisë fjalë për fjalë, por nuk ke dhënë esencën, thelbin e kuptimit. Ose në kulturën e vendit në të cilën është përkthyer, është absurde ajo gjë që është përkthyer dhe shihet me një qasje jo pozitive ose i qëndrojnë larg kësaj. Është fakt i bukur që Akademia e Shkencave Portugeze një herë në 10 vjet përkthen Shakespeare-in, sepse e përshtat me ndryshimet që kanë ndodhur në 10 vjeçar në botë kuptimin portugez, në mentalitetin e kohës. Kështu që kjo pikë është vërtet delikate. Pastaj breza përkthyesisht. Dhe është ndryshojnë. Po, patjetër. Dhe është është një gjë, është fakt tashmë që ndikimet e ose arti për shumë, arti figurativ përqafohet shumë më shpesh. Bienalja e Venecias, ekspozitat në Milano, shkojnë aty shikon po, dhe mund edhe të bësh një lloj, po, mund të bësh edhe një lloj transportimi të gjës.
aty edhe mund ta hedhësh me penele të tjera, do ta hedhësh sipas mendjes tënde atë penel. Po në poezi është vështirë. Në poezi, nuk mund të letërsia, kopjosh. po, letërsia është e Ose nuk vështirë mund ta të marrësh kuptosh. si model, sepse po ta marrësh si model do detyrohesh të ndjekësh gjithë strukturën që ka dashur të thotë autorin të fjalisë, me të gjitha mendimet që janë aty, por që ndoshta në shqip nuk të vjen me ato fjalë, ndoshta vjen me bukur, tingëllon me bukur me fjalë të tjera, ose në sjelltas. Kështu që është detyrë e madhe të përkthesh një letërsi të tërë dhe të mundet ja bësh të njohur universumit. Pasi ata që janë themeluesit e universumit dhe sot janë drejtuesit kryesor, ndoshta ndonjëherë dhe prapa siparit, jo të drejtë për drejtë, do më Po thënë, natyrisht, po. e kam në merak i qikë të gjë, sepse e mendojnë kështu që në një tavolinë pune, nëse shpejt do të kemi kongresin në mars, për të zgjedhur drejtuesit e rinj, duhet jemi të gjithë të barabartë. Dhe sa më shumë ta njohim njëri tjetrin, kulturën e njëri tjetrit, aq më mirë do dim të respektojmë njëri tjetrin. Po se njohë kulturën e tjetrit, do të jetë gjithmonë ai muri i ndarës, ai ndepu i madh që na ndan mas ne dhe na bën të mos kuptojmë njëri tjetrin. Ata kanë me përpjekjet e tyre kanë arritur në këtë gjë që pirëzojnë këto mure të distancave, nuk diskutohet njëse tash mund të votosh fare, por edhe të distancave kohore dhe shekullore të së shkuarës. Dhe E është po, madhështore të thyesh këto mentalitete, të rrëzosh këto mure, domethënë. një profesor i vendinderuar thotë që shqiptarët e kanë parë botën nëpërmjet frëngjive të kullave të tyre. Dhe nga ana tjetër, këto frëngji nuk kanë lejuar që të huajt të shikojnë botën e shqiptarëve. Prandaj, po nuk urrëzua ky mur, dhe Vërtet është është. pikërisht kjo pengesë e cila na mban larg botës perëndimore. Jo, është si puna saj që thot Pikërisht, një nga hapja e poetët tona të kulturës, dashura që hapja. e kemi shumë të dashur, të thot në poezi po pati dyert ke mbyllur gjithçka domethënë. Kështu që më mirë shqyrja dyert edhe lëre të dalë vetë poezia që të kuptohet, se ndryshe mase ne është pamundur nëse ti vë dy. Kjo është poezia e filanit, e filanes dhe ky autor ose ky autor nuk mund të kuptohet. Pra i ngritën në këtë rast, i mbyllë derën, i ngritën murin, domethënë, sepse që ta kuptosh duhet të kesh shumë cilësi të tjera për ta kuptuar. Jo. Kur ja hapën dyert, domethënë kanatat plotë për plotë, atëherë do të kesh mundësi edhe ta qëmtosh, edhe ta studiosh, edhe ta lexosh, edhe ta kuptosh. Për më tepër pasaj kur të arrim në përkthim është vërtet një mrekulli. Në kuadër të kulturës ballkanike, ndihemi ne shqiptarët të barabartë me vendet e tjera? Ballkana, së flas. Unë besoj që në pak në përfaqësitë që kemi ne, kemi një ulqim, është shqiptare, kemi zgjedhur një shqiptar. Në Kosovë së shpejti është përsëritur normalisht një shqiptare. Por edhe në këto vendet e tjera me dëshirën e mirë të propozuar shqiptar, por do të ishin pastaj të njëanshëm në këtë pikë. Kështu që nëse do bëjmë një përzgjedhje të njerëzve Të që të mos jenë kombësive, vetë po. shqiptarë, Po, domethënë të sepse në një kombësive, universum patjetër. që të jenë vetëm shqiptarë, besoj se ti ngon vetë çike, do të tregosh me egoist. Nëse historia ne na bëri çik kështu të ndihemi më inferior ndaj të tjerëve, unë besoj se tani nuk do të dihet më këtë gjë. Gjëra do t'i Po, dhe kemi nuk do të thotë eliminuar, që sepse këtë kosto historike të vazhdojmë ta shlyejmë. Jo, besoj se duhet të ecim me hapa të shpejtë. Dhe them që nuk ka ndonjë prerogativ penguese për Shqipërinë. Imagjino tash ti sikur në një universum të përfaqësojmë këto vende të tjera vetëm me shqiptarë, do të ishte domethënë një lloj hegemonie shqiptare që nuk do ta pranonim, sepse në një vend siç është për shembull supozoj Malizi, mund të zgjedhësh edhe një Një malazez, malazez shumë patjetër. mirë për që të jetë vlerë. Për momentin bëm një zgjedhje të tillë. Ashtu siç ndoshta edhe në Maqedoni do të bëjmë një zgjedhje, por mund të jetë një zgjedhje e një figure të rëndësishme Maqedonase. Nuk është ndonjë problem. Kulturat nuk kanë probleme, nuk kanë pengesa të tilla. Nuk kanë pse të kenë frikë shqiptarët ose maqedonësit për zgjedhjen e një figure për të përfaqësuar në universum. Organizma ka shumë. Kështu që në mos një shqiptar do jetë, mund të jetë një maqedonas, do të thotë që në një organizëm tjetër do jetë një shqiptar. Dhe alternimi i këtyre Patjetër. gjërave bën të Po. mundur që të integrohen sa më mirë kultura, të gërshetohen Po, sa në më mirë vendet, kultura. po. Unë besoj se deri më sot, të paktën për zgjedhjet që ka bërë Universum Zvicra, nuk ka marrë parasysh fare nga këto gjëra. Ajo që është ofruar, që është kandiduar, është miratuar. Pastaj, se sa di ta vlerësoj njeriu që është kandiduar dhe ka marrë përfaqësinë, Dhe ka ajo marrë pastaj përsipër, mbetet mbetet detyrë e përgjegjësi, tij, po, mbetet përgjegjësia e përgjegjësi tij. personale e vetë Po, personit. po, po, po. Ne kemi ecur, kemi ecur gjithashtu mirë në Ballkan. Themi se një Ballkan i integruar kulturalisht, në anë e kulturës,
Banimët, kjo është të thënë deklaruar disa herë më premtë organizmat e UNESCO-s. Një Ballkan i integruar kulturalisht do t'ja kaloj dhe politikës. Pa tjetër, atë dhe shka e rinë. Arti, kultura... Tani jo po t'i borë gjelozë politikanë dhe të fritë, po është e vërtet. Fare, atë që politika e ndanë, arti dhe kultura dhe e bashkon, kështu që e, me gjitha të... Këto ura i kemi ngritur, dhe unë besoj që do të ecim mirë, dhe besoj që edhe një diçka tjetër, në këtë 30 vjetor kemi menduar që të organizojmë edhe një veprimtari në kuadër balkanik, por mund tjetë Shqipëria destinacioni i të gjithë ambasadorëve për të bërë një takim në Shqipëri, në Tiranë, ndoshta, ose mund të jetë edhe në një vend tjetër, siç mund të jetë Malizi, apo pse jo dhe Greqia, nuk ka asnjë problem. Pak më parë pyeta profesori Risin se si e shihte fenomenin e botimit të kaq shumë librave të kohëve të sotme, të kaq shumë përkthimeve, dhe të kaq pak lexuesve. Unë them që është mallkimi i kohës. Jetojmë një kohë kaq të impenjuar në internet, në rrjetet sociale, se s'kemi kohë të lexojmë libra. Ama kemi kohë të botojmë. E mirë, duhet para botimi tani, unë besoj se jo të gjitha botimet kanë vlerë. Mund të botoj kush të doj, por në qoftë se i qëndrojmë një kritike të ashpër, më thonjë zë. Të drejtë. Pra në tepër, të drejtë. Të ashpër, të drejtë. Unë besoj se jo të gjitha botimet meritojnë të jenë pjesë e botime. Gjithsesi, mund të mendojmë dhe kështu, në dëshirën e njeriu për të krijuar diçka. Por në qoftë se një libër, një botim, më pas i tregojmë se cilat janë vlerat dhe cilat janë antivlerat dhe a meriton të botohet më tej. Atëherë besoj se kemi bërë gjë më të mirë. Kemi thënë stop, kemi thënë stop atyre gjërave që nuk duhet të botohen. Duke i lënë rrugë të lirë atyre vlerave që duhet të botohen. Aktivitetin e madh e përmendët pak më parë. Planet të tjera të universum? Planet janë të shumta sepse përsëritet edhe një herë në 2 vjet duhet të organizojmë veprimtari të ndryshme, sepse ne kemi një moto që nuk do vlerësohet vetëm e shkuara. Do vlerësohet edhe të rinjt. Dhe besoj se duhet të gjejmë një kandidaturë tani për ta përfaqësuar Shqipërinë, një të riu që ka dhënë kontribute në shkencë për shembull. Por që ka vlera europiane ose botërore. Patjetër. Kështu që jo vetëm brezin e vjetër, ose të atyre që janë senatorët e kulturës shqiptare, por dhe brezin e ri. Por kjo nuk do të thotë që do lëmë pas dore edhe gratë. Nuk do të lëmë pas dore as edhe brezat të tjerë 40, 50, 60 vjeçarësh, të cilët vërtet në periudhat e caktuara mund të kenë qenë në dritijet e kohës, por që kanë vlera të cilat duhet të evidentohen. Dhe ne kemi brenda një viti një 6-7 çmime të universumit ku përveç letrarëve do të kemi njerëzit më të spikatur, të fushave të ndryshme. Përveç letrarëve kemi artistë të ndryshëm. Ndoshta muzika, ndoshta balerinët. Kemi shkencën. Kemi artet figurative. Mund të kemi ndoshta edhe gjëra të tjera të cilat vërtet na evidentojnë si kombë dhe si shoqëri. Po qëse arrim të nxjerrim, të zgjedhim atë individ vërtet që po e ka kontributin. Natyrisht përpjekjet bëhen që gjithmonë të zgjidhet më i miri. Patjetër, kështu që ne do të punojmë vetëm për të përzgjedhur elementet vërtet që e meritojnë, vërtet që janë një shembull i mirë i një shpirti shqiptar që pavarësisht historisë ka ditur të mbijetojë dhe të japë vlerat. Unë po lexoj këto kohë të fundit dhe mundojmë që ta transmetoj presidencës të gjitha ata shqiptarë që sot tekse ditë po tregojnë me vlerat e tyre në botë, se që janë në gjendje të bëjnë. Dhe është mirë kur të shikosh që në një parlament gjerman lexoja sot, një shqiptar profeson ndenjësisht shqiptarinë. Në Amerikë profeson politikën gjermane, po jo, kultura shqiptare, e të qenit shqiptar, në Amerikë e njëjta gjë. Kemi njerëz që janë vërtet të përkushtuar për të evidentuar kulturën shqiptare. Qoftë aktorët apo qoftë 30 vjet hapje me botën, do të thotë që kemi njerëz të cilët kanë studiuar, kanë punuar në ato vende dhe padyshim po pasqyrojnë vlerat e tyre. Për të mos folur për në Itali që kemi plot elemente duke filluar nga letrarët? Po. E deri tek njerëzit e shkencës, po. Shkencë po e po, përkthime po e po.
artet figurative po e po. Ne bëm një vitin e kaluar një vizitë në ambasadën italiane dhe u befasuam me pikturat e të gjithë autorëve shqiptar që kishin studiuar gjatë viteve të ndryshme në Itali, ku ishin dhe dy korçarë. Pra, të vjen mirë që të paktën përfaqësi të ndryshme diplomatike po arrin, po kuptojnë këtë gjë që ka njerëz të cilët vërtet meritojnë vlerësimin jo vetëm të shqiptarëve, por dhe vlerësim në nivel ndërkombëtar. Kështu që hidhen hapa të tjera, të mëtejshëm, ngrihen ura të tjera. Për të mos thënë masanej që faktori arbëresh në Itali është një urë e padiskutueshme. Është vërtet një urë e padiskutueshme dhe ndihesh mirë kur italian të thonë të flasim me krenari për Pierfranco Brunin apo për profesorin që kishim para ca kohë këtu. Apo dhe të tjerë, të së shkuarën dhe të së sotme. Pra shikoj se si vjen një kohë kur e shkuara me të tashmen gërshetojnë për të thënë që jemi një. Ishim shqiptarë atëherë, jemi shqiptarë tani. Unë ju falenderoj profesor, ju uroj punë të mbar universumit për 2019. Së bashku, të gjithë së bashku të shpresojmë të bëjmë gjëra të mira. Patjetër, sepse bashkëpunimet gjithmonë sjellin gjëra të mira. Ne kemi qenë gjithmonë të hapur. Faleminderit ju. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit. Miq, ishim me autor. Unë u takim javën e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshin.